poate Ron. Drilona n-a recitit unii poezii. Pomoi mi-a recitit unii poezii. Deri sunt bun, gati Roni pa i... Poezia i me për juve. Për bedrin është kjo. Jo, për bedrin. Nuk kam poezi, po moj me recitu një poezi nga fëmiria. Urna, e gjithë skena është për ty. Fred. Shqipolja. Udhëtove, udhëtove. Fail në kaltërsi. Nuk e di mu. Qire, nuk e di, pas në haru. Qire, ku da ta bësh ti? Po, po, nuk e di krejt. Hapi krat, fluturove. Edhe nëse së devis përsëri të fjallë, të janë më interesant. Hapi krat, fluturove. Jo. Hapi krat, fluturove. E mirë, të nëshë përsëri të. Sem qitë e keq, mirë don. Hapi krat, fluturove. Me që ndronë pak. Ani. Hapi krat, fluturove. Fell, në për kaltërsi. Udhëtove, udhëtove. Qërë, ku do t'a bësh ti? Ty as gjë, s'ta mbush ka syrin. Et ma mirë ma pa kalzumu? As kë qjel, as kë gur. Pso kush është të në kalzumu? Dhe në fund më i trimërore. Bërë qërëtën në flamur. Ti që tash e ndret e gji e pote ndorë mirë donin. Mujte me përdorë shumë mirë. Je shumë i mezëm, nuk më përdojnë, ahmo, ki mu, qka thejshë të temën e dhe thejshëm. Bërë ndryshë e ndritën e kisha pek vokalisë në bravo, në këtë kësë qyshë është poezia. Fajmë derit shumë, Drilona, fajmë derit Roni, po shkume.